Për nisjen e vitit të ri shkollor, policia e shtetit ka marrë disa masa duke angazhuar në teren për implementimin e tyre të gjitha strukturat e policisë. Sipas policisë së shtetit, masat merren me qëllimin për siguruar zhvillimin normal të procesit mësimor dhe sigurinë e nxënësve në ambientet e jashtme dhe në afërsi të shkollave. Sipas Bluve, para fillimit të vitit shkollor është bërë një vlerësim i situatës kriminale në të gjitha qarqet dhe se mbi këtë bazë strukturat vendore të policisë kanë hartuar planet respektive për kontrollin e territorit. Për këtë qëllim po bashkëpunohet edhe me drejtoritë arsimore rajonale. Policia rrugore do të ketë një prani të shtuar në akset rrugore, veçanërisht pranë shkollave që ndodhen në rrugët kryesore. Sikundër do të kryejnë kontrolle për drejtuesit e automjeteve që transportojnë nxënësit në shkolla.